si për të dytën herë. Përshëndetje, pra Brikera, për të dytën herë jemi këtu në Fakultetin e Inxhinierisë, ku me çraste pas pak pritet të mbahet gara më e madhe finale e robotikës me më shumë se 400 nxënës nga komunat të ndryshme të vendit. Për këtë temë do të flasim me Flatra Thaqin, drejtoresh menaxhuese në Fondacionin Liga e Kryuesve Kosovar. Përshëndetje, Flatra, mirë se erdhe. Mirë se gjatëm dhe faleminderit shumë që keni ardhur sot tek ne. Prej orës 9:45 minuta fillon pra të mbahet gara më e madhe duke ja kushtuar robotikës me nxënës të ndryshëm të vendit. Si është planifikuar të shkojë dita e sotme? Atëherë ky është edicioni i 6 i gares së robotikës, i cili ka mbledhur mbi 5000 nxënës përgjatë këtij viti të 32 komunave të ndryshme dhe sot do të mbledhen 400 më të mirët, pra 100 ekipeve dhe 100 mësimdhënësit e tjerë. Planifikimet kanë shkuar shumë mirë, jemi duke i pritë dhe po besoj që më rëndësishmja është atmosfera e cila ka me mbizotru sot për gjatë këtij ditës. Atëherë kanë mbetur provat edhe pak minuta apo pak kanë mbetur dhe sigurisht që të gjithë nxënësit janë bërë gati, apo cilët nxënës, cilave shkolla përfshihen këtu, cilat janë grup moshat e tyre që do të marrin pjesë në këtë garë. Janë nxënësit nga klasa e parë deri në klasën e 9, pra grup mosha 6 deri në 14 vjeç dhe nxënësit se cilët do të vinë sot përfaqësojnë mbi 60-70 shkollat publike fillore të Kosovës. Kemi edhe organizatë qeverisë shqiptare, shkolla private, për të cilat vijnë nga rreth 23 komuna që do të jenë sot prezente. Pra janë 100 ekipet më të mira përgjatë këtij edicioni. Dhe përfshihen shkollat publike. Shkollat publike, mbi zotrimi është nga shkollat publike. Deri në orën 16, pas orës 16 do të përfundon kjo garë, do të ndohet kjo garë në dy grupe apo si është planifikuar? Do të ndohet në dy grupe për ciklin e klasave 1 deri në 5 dhe ciklin e klasave 6 deri në 9, dhe në fund do të shpallim edhe dy ekipet fituese, të cilat në tetor do të shkojnë në Itali në panarinë më të madhe të teknologjisë. Çka mendoni, sa kanë njohuri të rinj tan apo nxënësit sa i përket robotikës? Kanë shumë njohuri, jo vetëm fëmijët kanë gjithë, por mjafton qasja duhen, edhe na përmes Kosova Makers League jemi duke arritur këtë, për shkak se ne fokusin e kemi të shkollat publike, të pajisja tyre me robot edukativ falas, dhe që ata përmes teknologjisë, përmes robotëve si mjet, t'i gjejnë edhe atë që ka ju flenë zemër, atë që ka dëshirojnë të bëjnë. Pra, jo dëshmërisht të jeni inxhinierët e arshëm, apo persona që janë në fushën e robotikës, por të zhvillojnë ato shkatësit cilat janë nevojshme për mi bo ball këtë në problemeve që e kullit njës të ne. Dhe sigurisht edhe në shkollat të tyre posedojnë robot të cilet paka shumë janë të përgatitur për këtë ditë, apo edhe në përgjësi për mësimet të tyre të cilat që shërbejnë gjatë procesit mësimor. Po, ne kemi pajis në fillim të vitit shkollor me robot edukativ falas, tash kemi mbi 3000 robot me i shpërndarë në shkollat publike pa pagesë, edhe mbi 50% e shkollave, pra mbi 450 shkolla janë të pajisur në prej Kosova Makers League, pra janë digitalizu, edhe këta robot përdoren për gjatë tërë vitit, se një i do të përdoren edhe sot në finale, por sot nuk e dinë fëmijët hartën, do tjetë një mision që do zbulojnë atë për atë, pra do tjetë pak më svidu se sa herave të tjera, por po besoj që dhe ja dalin me sukses. So ka qenë e vështirë për juve, dhe thot i mbledh një mjete që ti siguroni këta robot për nxënës në shkollat të ndryshme të vendit tonë? Sfida më e madhe që kemi në Kosova Makers League është gjetja e mjeteve, për shkak se Kosova Makers League nuk përkrohet nga shteti, nuk përkrohet nga Ministria e Arsimit apo nga Qeveria e Kosovës, por duhet të gjejmë fonde nga ambasadat të ndryshme, nga partnerët të ndryshëm, nga bizneset të ndryshme në Kosovë apo jashtë vendit, edhe kjo është një pikë zakonisht shumë e vështirë, për shkak se janë bërë tashmë 6 vite që po mbështetemi nga organizata të ndryshme apo bizneset të ndryshme, dhe ka qenë shumë e vështirë, por ne kemi arritur me anë të ambasadës së Amerikës, me anë të CAPTRA, se kanë ndiku në pajisin e shkollave këtë vit, por normalisht edhe me anë të kampanjes Një Robot për Çdo Fëmijë, që ne kemi pasur të hapur për gjatë vitit kaluar. Dhe sigurisht që këta robot ju kanë ndihmuar pak a shumë të përgatiten për këtë garë dhe në përgjithësi për ushtrimet të tjera të cilat i kanë mësuar. Gjithsesi, unë thash jo vetëm për këtë garë, por do i përgatisin edhe për gjitha fusha tjera, për shkak se nëse dëshirojnë të mësojnë koordinatat në matematik, mund të përdorin robot për të mësuar koordinatat në matematik. Do thotë nuk është e limituar vetëm për robotik, por fëmijët po i përdorin këto, po i përdorin jo vetëm fëmijët që janë pjesë e garës, por edhe nxënësit e tjerë të atyre shkollave. Ne pëshojmë këtu se janë bërë të gjitha përgatitje
paraqitjet për këtë garë, duke i vendosur pra secilat në për tavolina dhe karrika, ndërkaq që kjo garë do të monitorohet pra nga 396 monitor. Kjo, jo, do t'jen 396 mentor, kanë qenë për gjatër vitit, ne mentor i quajme si mdhenë se cilët janë pjesë e gares, i kemi pasur rreth ashtu si që thash 5.000 zënës, rreth 400 mentor dhe 441 ekipe, dhe një fakt interesant do shta për hertë parë këtë vit, gara në Kosovë është më e madhja në gjitha rajonin, sepse ne jemi themeluar me konceptin e Kroacis, gara që zhvillohet në Kroaci, por për hertë parë kemi t'i kalu edhe Kroatët, pra në krejt rajonin Western Balkan 6 plus Kroacia, jemi më të mdhajnë këtë vit. Mira, atëherë Flotra, nëse nuk e diçka tjetër të shtoni, sa i përket kësaj gare, unë ju uroj suksese në ditën e sotme, pra në këtë garë dhe planet për në të ardhmen. Ju falenderoj shumë që jeni sot këto dhe po shpresoj që edhe ju do kaloni një kohë zakonisht mirë dhe një atmosferë pozitive bashkë me nxënësit e vendit tonë. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë ishim pra me Flotra Thoqin, me shtras të folem për garën më të madhe në vendet cila do të mbahet sot, përsa i përket robotikës me nxënës të ndryshëm të vendit. Brikena. Lutet, faleminderit shumë dhe për këtë intervistë dhe për të dyja paraqitjet që i kishe sot në program.